Siguria dhe politika e jashtme ishin tema që i bëri bashk ambasadorin Amerikan Jeffrey Hovenier dhe deputetet e Komisionit për punë të jashtme dhe diaspor. Edhe pse takimi u mbajt pa praninë e medjave në kuvendin e Kosovës, diplomati Amerikan është deklaruar shkurt pas takimit. Me kryetarin dhe antarët e komisionit si dhe me ambasador dhe kolegët e tjerë këtu në Kosovë, kishim një diskutim të frytshëm për njësër çështjesh për sigurinë dhe politikën e jashtme. Kam konsiderat të lartë për parlamentin si element i sistemit demokratik dhe bazuar në këtë diskutim, dhe asaj që kemi pasur më herët, kam shumë respekt për antarët e këtij komisioni, për punën që e bëjnë në mbështetje të politikës e jashtme dhe sigurisë kombëtare të Kosovës. Në anën tjetër, kryetari i Komisionit për punë të jashtme dhe diaspor, Hake Abazi, deklaroi se në takim u rikonfirmua lidhja e marrëdhënieve speciale e strategjike me SBA-n. Rikonfirmuam lidhjen e marrëdhënien speciale strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rrugtimin ton të përbashkët drejt integrimeve euroatlantike, natyrisht që rikujtuam disa prej aspekteve të ecjes Kosovës drejt shtetë ndërtimit plot. Kujtojmë që çështja e sigurisë është diskutuar edhe ndërmjet këshilltarit për siguri kombëtare të SBA-ve, Jake Sullivan dhe kryeministit Albin Kurti gjatë qëndrimit të këtij të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.